Turistët që janë shpenzus. Nuk të vinë ata që dalo këtu, dalo në Vlorë dhe nisu për Saranë me makinë. Nuk të vinë. Një minutë. E para. E dyta, aeroportet janë të natyre ndryshme. Se unë nuk po them për shembull ty që më shpejt se sa aeroport në Vlorës, ne do bëjmë një aeroport në Korçë. Po s'po e përmend, ai është aeroport sportiv. Një aeroport që kushton pak, pista është atje, me bar, një investim modest dhe për fluturime sportive. Kohës mbretërisë, ëh, që s'kishte vetëm dy. Kohës për fluturime sportive dhe për chartera deri në 12 vende. S'po ta numëroj këtë, sepse ai është një tjetër natyrë. S'po them aeroportin e Gjirokastrës, që ne do revitalizojmë, po prapë është një investim shumë modest, aeroport sportiv. Aeroportet ndërkombëtare me fluturime komerciale të vazhdueshme janë tjetër, aeroportet turistike, aeroporti Korfuzi është aeroport turistik. Nuk është aeroport. Po ky Vlorë dhe Saram, çfarë do jetë sipas? Vlora 1, Kuksi 2, Tirana 3 do janë aeroporte 12 muaj. Saranda do jetë aeroport i sezonit. Tani, sezoni mund të fillojë të shtrihet. Mund të fillojë të shtrihet për arsye të tjera, për shembull, se s'po zgjatem se janë pjesë të Elis, të gjërave që pastaj futem në dy pikë konkrete. Se po thosha për shembull, nëse në resortet dhe ka disa resorte të rëndësishme, po investime të rëndësishme, po them, investime të forta të shqiptarëve, janë 2-3 që un kam parë, janë spektakël. Në gjithë të pjesë që ne jemi duke i trajtuar me statusin investitori strategjik, dhe nëse në këto investime, këtu në këtë porti turistik të Sarandës, në tjera, do të ketë edhe kazino, kjo bën që të shtrihet sezoni për fluturime të dedikuara të atyre që i bredhin nga të katër anët për të lënë lekët në përvendet ku shkojnë për të shfryrë ato vesin e madh të tyre. Unë kam ndjekur kryeministrin dhe në diskutime të tjera dhe zoti kryeministri flet shpesh për në kohën e ardhme, domethënë ai thot katër aeroporte, katër porte, të cilat janë për të ardhme. Mor zotri, në 18 prill është e ardhme, po është për pak ditë. Hajde në Kukës me mua, hapet aeroporti ndërkombëtar Zajet Flatrat e Veriut. Ja Kukësi. Ju flisni për katër aeroporte. Po katër, pra, Tirana po. Ndërkohë që gjitha këto janë projekte për të ardhmen. O zotri, edhe një herë. Ndërkohë ju keni qeverisë sot 8 vjet. Po pse keni dëshirë që pse nuk e keni dëshirën të shikoni gotën gjysëm plot, po gjithmonë gjysëm bosh? Po si pozicioni? Aeroporti. Pozicion kemi ne. Po mirë, bre, dakor. Aeroport, po ti mos thuaj është gota bosh. Na fajsoni dot. Po mos thuaj është gota bosh. Aeroporti i Kuksit në datën 18 prill do të uli avionin e parë. Pastaj do të hyjë në fazën e certifikimit dhe do jetë funksional. Certifikimi zgjat një periudhë X. Aeroporti i Vlorës do shkruhet kontrata, është tani që po flasim procesin e shkrimit të kontratës. Ta shpjegova pse u vonua. Do të fillojë ndërtimi. Porti turistik i Sarandës është duke u ndërtuar, shko shife e ke atje. E ke këtu, shko shife, është duke u ndërtuar. Kështu që flet në kohën e ardhmë, unë këtu për të ardhmën jam, nuk jam për të shkuar. Po, po, duhet një lloj balance edhe për 8 vjet. Çfarë do ti, po çfarë do ti të bëni? Çfarë do të bësh për periudhën? Më pyesni për çfarë kam qenë. Ja tu pyesun konkretisht. Po, flet për të ardhmën, unë nuk e ardhmë. Jo konstatim, jo konstatim, ky jetë se jemi në fazën ku duhet të menaxhojmë kohën. Për e nisa me raportën ndërkombëtare dhe kam merak për komentin që të bëjë kryeministri për një raport që ka dalë së fundmi për çështjen e kapjes së shtetit. Ai s'është raport, ai është ç'a të them. Aty përpon në një rast konkret, po gjithë për situatë. Ai është edhe një herë. Si thoshte Sali Berisha për New York Times, një minutë, jo, s'është kështu. Si sa e para punës një herë nuk është New York Times, është një institut në Shqipëri. Flasim për Transparency International. Ata. Partner lokal kanë të gjitha që punojnë. Po partner lokal, në këtë rast, partnerin lokal, në rastin më të mirë, ja kanë futë kotë. Në rastin më të keqë, kanë qënë qëllimshëm. Tani, sepse ka gjëra që unë nuk mund t'i pranoj. Aeroporti i Vlorës është dhënë pa garë. Gara për aeroportin Vlorës ka qënë një torturë. E vërtet, është filluar, rifilluar. Si është dhënë pa garë? E ka sjaruar. Një gënjeshtër me bisht. Aty ka. Nuk është vetëm çështja aty, jo më jo, aty disa ligje që përmendën aty. Disa, janë disa gënjeshtra. Fjalë për 30 ligje. Po janë gënjeshtra flagrante, nuk janë kështu gënjeshtra nga ato që edhe mund të hahen. Janë flagrante, po të them.
Janë gjëra flagrante në atë raport. Është një raport i shkruar me ndesën i cili doli Transparency International është dhe një raport, ai është një raport i shkruar me gjymtyrët me gjymtyrët e nën shpinës. Tani batuta tuaja për këtë nuk do të vinat gardën, por ky është një raport që vjen pas disa raportesh. Pas departamentit shtetit, pas o të lutem dhe shi, nuk ka pas... edhe njerë, të lutem, raportet e departamentit shtetit, raportet përvitshme dhe duhen lexuar nga fillimi deri në fund. Dhe po të shikojnë raportet e departamentit shtetit për të gjitha vendet, merr raportin e departamentit shtetit për Hollandën, për shembull, jap një rast kot, e hajde të diskutojmë bashkë këtu për drogën. Tani, ky është mohabet kot. Raportet e departamentit shtetit janë raporte sistematike. Po, diçka konkrete që kanë çfarë për shembull? Aty thuhet që përdorimi në rritje i kontratave PPP ka ulur konkurrueshmërinë edhe për investitorët amerikanë që janë gjetur në vështirësi dhe ju e dini ngjarjen me investitorin që deshet të investojnë në aeroportin ndërkombëtar të Nën Terezës, problematika që ka patur me çështje gjyqësore. Kush ishte ky që donte të investojë në aeroportin ndërkombëtar të Nën Terezës? Bëhet fjalë për zonën duty free, domethënë të aeroportit, domethënë investitori amerikan. O zotëri tash, lutem. PPP-t kanë ulur konkurrencë. Nuk e di, domethënë nëse më çon si ka. Unë tash këtu jam për të dëgjuar për ekonominë që më that. Keni ndonjë gjë tjetër për ekonominë? Pse kjo nuk është? Jo, nuk. PPP-ja nuk e PPP-ja nuk e PPP-t e Republikës. Se aeroporti i Rinas se të kuptoi kur u bë me PPP, se s'kishte lë qeveria nanos ta bënte dhe u bë dhe u bë shumë mirë që u bë me gjithë litarin në fyt të rinj viteve aeroportit vetëm. Jo, litar s'ka pas litar. Ai ka pas problem me kontratën, që i kanë gjenë kontratë e bën kushtet kur sigurisht në atë kohë, edhe në këtë kohë. Shumë, do të përballë këtyre lloj kompanive, duhet të jesh shumë i përgatitur për të bërë kontrata që të jenë kontrata që nuk të hanë, dhe kjo është arsyeja që ne s'bëm aeroportin e Vlorës me konsorciumin turk, se ata ishin një, ata kishin më shumë avokat, kishin ata se ç'kemi ne, se ç'kemi ne kontrollor ajror, por vëhesh realisht, të vëmë përpara, ne në fund tham jo. PPP-t tona, unë do t'i bëja edhe një herë nga e para, po të thesha, dhe dy herë, dhe tre herë, dhe sigurt të shkruarin dhe 15 herë raporte. Sepse, jo, s'ka fare, nuk është shumë.